Kandidatja e Partisë Demokratike për Bashkinë e Durrësit, Grida Duma, takoi banorët e zonës së Ishmit në fshatrat Shkafane e Gjuricaj, ku bashkëbisedoi me ta për të ulur varfërinë e për të hapur vende të reja pune, duke mbështetur bujqësinë dhe agroturizmin. Banorët e kësaj zone me potencial të madh bujqësor dhe turistik vuajnë varfërinë, ndërsa kërkuan nga kandidatja Duma që projekti i saj të zbatohet sa më shpejt për të hapur vende pune. E kam lutë Zotin 100 herë të ecë në marë, se i na fërë dëri që këto me gjona boshe. Unë nuk kam fjallë avjer nevoj për asë gja, po unë kam nevoj vëtëm të shafë njërë, që i këta tri të shafë të gjithë me zvdes pa i pa më punë. Punësimi, sidomos për të rindë, duhet jetë kolona jo në parë, ku do të mund të motivojmë të hapim vënde pune. Kemi një program për bujqësin, i cili besoj që do jetë shumë pro atyre gjërave që keni kërkuar ju. Kandidatja demokrate Grida Duma u shpre se punësimi është prioriteti i saj dhe se e ka një program për bujqësin dhe agroturizmin, i cili mbështet nevojat e fermerëve të Durrësit. Votet i ke 100% ma me mene e prisë socializu, se jenë pak në gjithë. Ju dua bashkë me mu në këtë projekt math që është projekt me shumë sfida. Do kemi fillu një projekt më të mirë për gjithë ju. Për mu i pari është punësimi.